doja të pyesja në fakt edhe për atë që po ndodh në tërsi në Ballkan. 17 dhjetor mbahen zgjedhjet në Serbi. Shpeshherë në fakt në fjalimet e tij presidenti Vučić ka folur për Malin e Zi, për Kosovën, por gjithashtu edhe për Maqedoninë e Veriut. E për efekt domino pas deklaratave të Vučić, mendja na shkon tek Rusia. A ka ndikim ajo në momentin që flasim në Maqedoninë e Veriut, Rusia apo edhe Serbia? Po, tani kështu, sepse ne kemi ca mosh dhe kemi jetu edhe, do me thënë, kemi eksperienca dhe memorie edhe të një kohë tjetër. Pa tjetër që në ndikimi sërb në Maqedoni është shumë i madh. Sepse Maqedonia ka qenë pjesë përbërëse e një shteti tjetër dhe ku këtu 25 vite, dhe në thënë gjatë sundimit komunist, janë edukuar generatat që Maqedonia është pjesë përbërëse e Jugoslavis dhe se Jugoslavia është shkaktarja apo më meritoria për dhënjen e shtetësis Maqedonis. Dhe këtë është vështirë këtë ndjesi ta shkëpusim ne nga qytetari i zakonshëm Maqedonas. Dhe në këtë kontekst, duke pas parasysh se Serbia është drejt për drejti është satelit rus në Ballkan, absolutisht që indirekt edhe Rusia ka strukturat e veta, do me thënë, këtu në Maqedoni. Ka indicje që ka edhe parti politike të cilët kanë ndikim drejt për drejt rus, ka indicje që ka edhe fonde që ndahen dhe shpërndahen, edhe fonde ruse për ndikim dhe efekte politike këtu në Maqedoni, sepse Maqedonia ashtu si është një pikë shumë interesante geostrategjike, geopolitike edhe për Rusin, po pse jo edhe për Serbin, duke e marë parasysh edhe deklaratat publike të funksionarve të lartë shtetror, edhe politik të Serbis në kontekstin e asaj botës sërbe që ata e promovojnë me të madhe edhe zyrtarisht. Në radhë pare kam fjallën, mendoj për atë shefin e policisë sekrete, zotin Vulin, të cilën gjithashtu shteti Amerikan e futi në listën e sankcionimit si njeri me ndikim të madh rus. Ashtu që pa tjetër që Maqedonia nuk mund tjetë imune në këtë gjë, mirë po në këtu pakti që shqiptarët janë një faktor i konsiderushëm, si politik, ashtu ekonomik, demografik, social, e kështu me radhë, mendoj që kjo situatë është pak më e kontrollueshme tek ne, shkaku i elementit shqiptar. Dhe këtu thell mendoj dhe kam bindjen në disa herë që arsyeja e shpalljes të disa individve shqiptar në listat apo në këto listat e zeza amerikane kam përshtypjen që ka të bëj pikrisht edhe me këtë ndikim që ato mund të kenë indicje ose informata që mund të vije nga lindja. Uroj të mos jetë kështu, po logjika çon kësaj rruge.